Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, sot yjet mund t'ju rezervojnë disa surpriza shumë të mirëpritura në punë. Gjatë ditës mund të merrni një propozim të rëndësishëm, diçka për të marrë një punë të re, prestigjioze. Demi, sot me afërditën në shenjë dhe hënën në aspektin e mirë, zemrat e vetmuara dhe ata që janë darë së fundmi mund të kenë një takim të veçantë, të ndeshën me një person që nuk do t'i lërë indiferent. Binjakët, sot do t'ju duhet të përballeni me një hënë në shesh, e cila mund të krijojë shqetësime të reja ose momente tensioni. Mundohuni t'i kushtoni vëmendje të veçantë lidhjeve familjare, marrëdhënieve ndërpersonale në përgjithësi. Mos bini viktimë provokimeve të panevojshme. Gaforia, sot do të keni hënën, Jupiterin, Diellin, Venusin, Mërkurin dhe Saturnin në një aspekt të favorshëm. Përgatituni të merrni lajme të mira, të keni mundësi joshëse për të mos u humbur në dashuri, por edhe në punë. Luani, sot Jupiteri dhe Mërkuri në kuadratur do t'ju kërkojnë të jeni veçanërisht të kujdesshëm me paratë. Duhet të ndaloni dhe të rishikoni me kujdes llogaritë, duke shmangur për momentin shpenzimet e çmendura apo investimet e rrezikshme. Virgjëresha, sot yjet mund t'ju shkaktojnë tensione, ndoshta të lidhura me një çështje ligjore. Nëse po, do të bëni të mirë të kërkoni ndihmë nga jashtë dhe të konsultoheni me një ekspert përpara se të merrni një vendim. Peshorja, sot do të duhet të mbështeteni në yje interesant, lëreni veten të frymëzoheni këto ditë, filloni të mendoni me më shumë entuziazëm për atë që mund të bëni që këtu e tutje. Megjithatë, si hap i parë, do t'ju duhet të largoni të gjithë negativitetin nga e kaluara. Akrepi, sot do të mund të mbështeteni në miq të besuar, të cilët do të jenë të lumtur t'ju japin një dorë nëse ju shohin në vështirësi. Ti nuk je vetëm, nuk ka shumë kohë dhe shumë kundërshtime planetare që po ju vështirësojnë do të zhduken. Mos u dorëzo. Shigjetari, sot hëna në aspektin e kundërt mund t'ju shkaktoj disa pengesa të pakëndshme në planin praktik, vonesa nga dalësime për shkak të pengesave burokratike, shpenzime të papritura, mundohuni të qëndroni të qetë. Britsjapi, sot hëna dhe afërdita do të komplotojnë në mënyrë që dashuria të kthehet në plan të parë. Këto janë ditë që mund të konsolidojnë histori, të ofrojnë mundësi të reja takimesh. Ujori, sot afërdita do të jetë kundër që t'ju jap disa telashe në dashuri. Ju duhet të ndaloni dhe të mendoni me kujdes se çfarë të bëni. Përpara se të prishni gjithçka, të bëni zgjedhje të nxituara. Duhet të prisni që planetët të kthehen në aspektin miqësor. Nuk ka mbetur shumë. Peshqit, sot hëna në aspektin e kundërt mund të shkaktojë disa probleme të tjera, një diskutim me partnerët, me bashkëpunëtorët, pengesa të pakëndshme. Do t'ju duhet të keni durim ekstrem dhe të ecni përpara me besim. Horoskopi në Top Albania Radio.